Për të arritur në konkluzionin që përtej të gjithave, ky është një rast suksesi. Doni apo s'doni? Ju. Rast suksesi. Doni, nuk doni. Ju. Ky është një sukses. I madh fare. Sukses. Dhe çfarë është publikuar ai pamja e Covidit është shifër eksakte që është e lidhur me kartela mjekësore, nuk ka mundësi, s'ka shans.